Fingjarja është e patolerueshme, që autori duhet quar më një herë përpara drejtësisë, dhe që Lulzim Basha nuk duhet ta politizojë ngjarjen, ndërkohë që Ilir Meta duhet ta ndali fushatën e tij idioteske të tensionimit të situatës. Lulzim Basha ende nuk kishte folur, por tha eksaktësisht atë që unë mendoja se do thoshte. Dhe nuk tha atë që unë do të dëshiroja që të thoshte njeriu që kërkon të bëhet kryeministër me premtimin e ndryshimit. Faktikisht sot, gjithçka është e zbardhur. Autori jo vetëm që nuk ka lidhje me Partinë Socialiste apo me fushatën tonë, por përkundrazi është një militant i Partisë Demokratike në një sherr për arsye që nuk kanë asnjë lidhje me politikën.